Gazetarja jonë, Seldina Selimi, do na çon në këtë moment në një familje e cila duke së sfiduar nga fati, ata nuk kanë patur mundësinë që të kenë fëmijë, është një çift i cili ndoshta edhe festat e fundvitit e ndjen pak më shumë këtë mungesë, kështu që ditën e sotme ne do të kemi mundësinë të ndjekim nga kruaja këtë familje e cila vendosi të hapte dyert edhe për vizionin e pasdites. Unë do t'ju lënë në shoqërinë e këtij materiali, teksa ju rikujtoj që datën 31 do të kemi një program special pikërisht në pritje të vitit të ri. Ju falenderoj që qëndruat me ne. Un ka mende shpres. Këto janë fjalët që thot ai. Festat për ata të dy nuk kanë asnjë ndryshim nga përditshmëria. Janë vetëm një ditë e zakonshme. Kjo sepse ju mungon gëzimi i shtëpisë, për të cilët nuk ka ardhur ende. Ndonse kanë kaluar dekada në pritje. Jemi në Kruj, në familjen Ryçi, e cila përbëhet vetëm nga dy antar. Shaqiri dhe Luljeta nuk patën fatin e mirë të bëheshin prindër. Nëse brezi i tyre pret që për fundvit të vinë fëmijët e tyre nga jashtë apo nga kudo ndodhen, ata nuk presin asnjë. Tryeza e tyre e natës së ndërrimit të viteve do të jetë po njësoj si netët e tjera, me dy persona, që prej shumë vitesh, kjo është mënyra si i presin dhe i kalojnë festat. Zoti Shaqir, si ka qenë për ju viti 2023? Them që deri diku ka qenë rregull. Kemi kalu sigurisht me forcat tona, se pensioni jena të dyne, burë gru. Me forcat tona, të ardhën e tjera s'kemi, me gjitha ta, unë për vete kam kalu të diku normal mirë. Si ju gjenë festat në gjdo vit, gjdo fund vit? Si ju gjenë festat? Ju jetoni vetëm me bashkëshortën tuaj? Njëri ju duhet afërsisht duke hangur ose duke pi një loj, po festat sigurisht janë një qikë matë mirë kur vinë dhe ne mundohemi mi bo si pas mundësit si kemi. Ju jetoni vetëm me bashkëshortën? Vetëm me grupën gjatë, me bashkëshortën. Gjatë festave, mblidheni më shumë njerëz, shtohet dikush, bëhet? Në fakt e kam shtëpi një qikë si jo në pozicion të mirë të jenë dhe ka t'i parë, se gjithmonë me ftojnë të mi të anej, dhe nga vlezit kam gjelun maj madhi, që që më në orën në pysi në gjoja, po më thamë së në pyti se pyti më mirë fmit e juj. Fmit më shere siguri që i kanë gjithë jashtë. Veç vaj madhë kalon i gotës dhe i djallë, se vetë ka ikë, në shpi i tjerë të në këtë jashtë nga që i. Me gjithë atë, unë për vete normal. Si ka qënë jeta juaj? Do më tregoni pak që nga fëmiria juaj e deri... Me fillu që atëhere. Historinë e jetës tuaj. Historia ka fillu që në kooperativë. 19 vjetë që kam shku ushtarë me Tiranë, Ministrinë të Mbrojtshme, nuk i kam asë mush 19, i mush ushtarë, kur u lirova, i dule para kryetarit, tërë duj letë dhe shkova në shkollë profesionale. Mi janë bujësoren, mi janë ndërtimin. Me ndërtimin isha ditin, kurse bujësoren me korespondenzën se natën. Pas taj, nga 5 vjetë në kushtëri, me studentët, kam qenë komandant të ushtarit me studentët. Prej ne i hika se dhe shamëvim dhej kushtarake në Fushkruj. Ato ma drodhen, së më lanë se ishin shumicat vetë, edhe shkohen fabrikë qëmendës. Fabrikë qëmendës duhe lanë në pension. Po, përsa i përket? Mbase i njëri nga fëmijët e vëlezërve të mi, do të vitë qëndroj me mua. Kjo është shpresa që Shaqiri ka. A i bashkë me bashkëshorten e ti do të donin të mos kaloni një pleqërit të vetëmuar, dhe dëshira që kanë është që një dit njëri prej nipërve të vi dhe të qëndroj me ta në Kruj. Ne nuk kemi fmi, fati të shim, varet ka i herë nuk qesh ka i herë. Si u njohët me bashkëshorten, si fillim? Me këte, me që unë ishëm punë në Fushkruj, në fabrik, të hajtë se të këne, shkua në i këne, dhe mjecoj një shoqë vjerës time, si pa ta bo mirë asaj për borin që usë modi e bjesha më shpi, aja kishtë e shoj që verën time, ato u bon shkak. Pastaj, u martuat me mblesëri, apo ja? Jo, më që... Apo me dashuri? Si durzene. Unë i kam nësëshku, srishat, i kam nësëshku ke shpia, ke puna aty, nuk e kam pas problem. Apo deshët vetëm që dikush të bej shkak, t'ju bënd të bashkë edhe pastaj vazhdojnë vetë ju? U bo dikush, asë një tjetër s'ka pas në hyë, vetë kam shku pastaj. Luljeta dhe Shaqiri, po. Pse e patët e pa mundur të stilit një jetë fëmijë? Çfarë u bë pengesë?
Unë ja kam lënë kismetit. Pastaj se si vjen se di. Ju ka munguar të paturit një fëmijë në shtëpi? Unë ja kam lënë kismetit, edhe i qik metat e mija se nuk u interesova me kone, e jo kaloj. E kishit menduar që do vinte një ditë, si që shkjo e sot mja? Jo, nuk më shkote mene. Si e mendonit ju, pleqërin tuaj? Ju tani më jeni pothuaj se 80 vjeç. Si e mendonit më përpara pleqërin tuaj dhe si ju erdhi ajo? Se si ju erdhi, si erdhi dhe shi thash ja lëm kismetit, sepse nga i hera me fol gjëra të tjera jo magjia se unë s'më shkoj me ja, s'kam pas besim më të prava. Po, interesi im ka qenë pak i dobet, se fillon rëmujat, 97, edhe kështu njeri ke punë, pa interesohen. Gjendja e tyre ekonomike është një betej më vete për familje Ryçi. Të ardhurat nuk ju mjaftojnë për të kuruar problemet e tyre shëndetësore, si edhe nevojat e një jetese të mirë. Megjithatë, ata besojnë se kështu mund t'ja dalin. Po përsa i përket çështjes ekonomike, si ja dilni? Vallai, deri në tash më thon drejtën ku i bëj mos i kam. Veç ka kam një mu kur ka qenë mundësia, çik si me zor, po do kalim. Kur ngel, shkoj ke vëllezërit e mi, a me lek a pa lek, po ne pa e more pa lek të shkoj leku mi on tjetër, rrai do të vërejt. Gjithë jo për fëmijët jo në fakt, rrëpët e mi, po. Për të marë marë në ajhen e palak. Se kam i vla kasap, i thamë në mazidhë. Kur marë mi ishin, e, i kam merë për i kruje. Në esencin e humorit, se s'ta ka ku që bërë, se që ka fëmijët e vetë. Shaqir, ka qënë e vështirë jeta juaj, vazhdojnë të jetë të tjilë? Qëfar ju mungon? Përveç me një estime, asë i gjotë tjetës mungon. Me një imi është ajo që thashë që du t'isha interesu me ko. Kush është një njeri që ju ka ndihmuar shumë edhe jeni mirë njohës për shumë gjëra që keni në jetë? Të si shtetë, si bashki, nuk ka një gjohë për ne. Jo, një njeri juaj, një njeri juaj, afër. Nuk kam pas nevojë për njerëzit e mi, me në nejtë afër. Ai si është kasap, ne tjetëri, kur kam nevoj, vinde dhe me mu, ku shkem këtë aktori, dy vletit, se vlaj madh ka ikë. Po, u bile veqë e mojnë vesh vetë, se unë nuk i bjem qafë, jo. Du me hetë për forcat e mija, hala. Ka qene e fjale vjetër, dhe forcat tona. Do na jepni një urim për vitin 2024, për gjithë ata që do na shojnë? Për gjithë? Po. Apo ju për veti? Për të gjithë ata, për të gjithë njerëzit do mund t'ju shojnë ju vetë. Urimi më i mirë është që kenë jetë të lumtur në përmes jush, ju vetë, bashkë, në familje, në fëmi, në prindë, në vlezë e motra, jetën t'a keni të lumtur, pa mungesë sa hiqë. Dhe gjithë shqiptarët edhe mrenë, zmrenë, po edhe jashtë shtetit, që ose dhe ju shkojët juve. Se disa vjen e hikin, kanë arë shumë për Krishtlindjen, vjen e për Vitin e Ri.